Përshëndetje. Mirë se erdhët në Krip dhe Piper, unë jam Alvio. Unë Indriti. Sot në kuzhinën tonë të mrekullueshme Krip dhe Piper kemi një recetë fantastike, një recetë verore, pranverore. Qur ka filluar peshkoj Alvio, kemi gjithmonë peshk për të gjithë. Në sem të drejten, peshkova para dy ditësh një tonë të vogël dhe doja të gatuja sot, dhe më thonë, një tartar toni, por që arrova toni nga shpia. Po nuk e lafë nga fe, ka arru të lavamani. E arru e lavamani dhe blem një kose, rezervati, jo e egrë, por shumë mirë për të bërë një tartar, fantastike. Shumë mirë, shumë shiqme, por tartarin do shqyqore me një krem avokado, që të rrim pak edhe në pjesën egzotike të situatës, të recetës. Avokado me likur të erët, sepse është mëj mirë, mëj e shilë dhe është mëj butë zakonishtë. Kushtot dë fishin, po, kjo është gjatë tjetër. Ja, e përbalojmë kësa radhe. Që ti dini gjithmonë për recetat tona fantastike, do meni shënim gjithë ingredientet. Sepse ka goxarë. Bashdojmë direkte me tartarin. Tartar koce me krem avokado. Për 4 persona ju duhet 1 peshk koce, 2 avokado, 2 lajm, 4 domate, 100 gram lule shtrydhe, 100 gram rukola, 5 feta buk toste, për vinegretin, 1 limon, 2 lug usull, 5 gram mustard, 200 ml vaj kikiriku, krip dhe piper. Pra kemi gjitha ingredientet tona të mrekullueshme. I kemi ndarë. I ndajmë si gjithmonë që dhe neve mos nga të rrëmi. Tu kemi vaj kikiriku shumë i mirë, usu, limonë dhe pak fare mustarda. A që pak? Shive sa pak është? Dhe bëm një vinegret fantastik. Citronet fantastike. Citronet për dhe tartarën e tonit. Dura duhet edhe dy gota plastike, sepse normalisht në shpi nuk keni nevojë të bëni ato refa dhe inoxit. Ato format që kushtojnë goxha. Kushtojnë goxha, thjesht do marrim dy gota, do i presim i qikë dhe do bëjmë formën e tartarit, shumë thjesht. Që është shumë thjesht. Pastaj, kemi një tenxhere me ujë, që do të shkojmë qërëm edhe domatet, i heqim pjesën e lëkurës. I edhe pak krem, pa. Gjithashtu, kemi kremin e avokados dhe normalisht tartarin e kocës, shumë thjesht. Do marinojmë thjesht me krip, piper, vaj udhëri që dali super e mirë. Është kosa rezervati, por super e mirë, fundi a japin ushim të kontroluar. Pra ndaj, është edhe me i sigurët, po themi, sa to tegrit nuk e dhja që hajtë. Kur dalë për shemë për përshkim, ve krimba, gjërë që diqme dhe i hanë krimba, që është më mirë një rezervati. Unë, duke pa eksperiencën në Tajlandë, unë kisha hangrë dhe krimbin, friturë, me gjitha te. Receta shumë e thjesht, shumë fantastike, vazhdojmë direkte. Direkt. Po e sfiletojmë pjesën e levreku, dhe pas dhe, si që dini, ju kemi thënë shumë herë pjesën e sfiletimit, mi afton t'i shkoni nga pjesë e kurrizit. Shumë e thjesht. Është shumë, shumë e thjesht. La, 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 la. Më e vështirë nuk ka sfiletimi i peshkut, por është momenti që ishë një lekuren, edhe mos harroni, kur bëni tartar, du të mi heqë, du të rgojtë të një dhe në driti, du ishë e tol halët që janë në mes, se shumë e thjesht. Ja, po t'ja për fileto, që unë sfiletoj pjesën tjetër. Sepse, po i përfundoj hala këtë fyti, do shkoni në spital. Edhe mua ka nolë, që që nuk ka shgjë shumë më bukur. Do t'hani tull buke, po i lejkë të mja. Thonë me tull buke, po atëherë provoha tullin e buke, që gufos të akoma më keqë. E shkove spital përveç halës, më hoqen dhe buke. Pra, kemi të gjerën me ujë për të valuar, por gjithashtu mos harroni, ndizni edhe furën, sepse këtë furra do bëjmë sa brusketat holla fantastike, që të shëgjerojnë me tartari, sepse tartari, zdo tartari që respektojnë, do bukë të ngrotë, afer. Ola, këtu në ofikë gjitha. Ke ujë valuar këtë që kemi, aty do vendosim domatet, okej, që ti heqim pjesën e, ja ku ke, që ti heqim pjesën e lekures, që që kemi thënë gjithmonë, mjeftojnë 10 sekonda në ujtë vazhuar. Shumë, shumë pak. 1, 2, 3. Marim një rjetë që mos djegim duart, ose ja një pinsë këshu, si eshtë i heqim domatet. Qofse keni të pjesa e kocës ose levregu, që të dojë peshku që të përdoni për tartarin, me ato pizkatorë që eqin vetullat, do të shkoni, ti ishë një gjemba që ka këtu të kurizik. Janë shumë pak gjemba, në këtë rast, unë nuk ja kam vjedhur pizkatorën. Opa! Ja shikoni këtu fillon e qirohet lëkura, bëhet që i ka qurrele, do hiqet, e kullojmë nga pjesa ujt me një sop letër poshtë, dhe pasaj me thikë shkojmë me i heqim lëkuren, i heqim tullin, edhe du me thonë farat, edhe bajmë vetëm tullin e domates, që të bëhet sa më mirë, që të bëjmë një sadhat delikate, fantastike. Shumë e mirë. Pastaj, tartar hynë të pjesët e antipasave, të fresta, që do mos a një verës është goxha mirë që të përdoj një peshkun, por marinoj shumë mirë. Do kini kujdes edhe të pjesëja e krudove, sepse hynë të pjesëja e krudos, peshku të pagatuar.
është mirë që ta ngrini përpara dhe pastaj shkoni ta përdorni, sepse mbysni bakteret dhe gjithçka. Yes. Që jo çdo restorant e bën këtë gjë. Relativisht. Tani ka një jetë që njerëzit hajnë krudo dhe si ka gjetë gjatë, më thonë që ne shqiptarë kemi imunitet super të fortë. Kemi imunitetin e gjatë. Kemi spitalin tim kur të integruar, më thonë në trup. Ujë erdhi poshtë, kemi që dua më. Ah. Tu ndërko, i heqim gjithë gjembat dhe shkojmë i heqim pjesën e lëkurës. Është shumë e thjeshtë, mjafton ta mbani. Shkoni me një thikë shumë fleksibël, siç është thika kjo e sfiletimit, se edhe thikat janë ndarë me kategori. Mos përdorni thik nga do shpjaget vogla me vëmëza, se nuk do funksionoj. Ku, ndërko, kemi kukasen e domateve. Shkoni sa thjesht ikin lekurat, edhe tulli domates bo paka shumë si një punë në kremi del fantastike, edhe ku shkoni bashkoni me salatën, do bëni një salatë që i vendoset poshtë tartarit, super fantastike, me një shije shumë të mirë. Freskin e bukur të salaturinave. Gjithmonë, kemi thënë, mos i hidhni poshtë kockat se mund të bëni një lëng peshku super fantastik. Mund të bëni edhe një risotto thjesht me lëngun e peshkut. Risotto ja normalisht pa peshk brenda, por do ketë një shije fantastike koce. Gjithashtu edhe vlerat ushqyese, se nuk është të thonë me që do hidhni një kile tul peshku kë risotto që të bëhet e mirë, më thonë të ketë lëngun e mirë. Hopa. Ne shkojmë bëjmë pjesën e tartarit. Tartari shumë e thjeshtë. E presim me fije, pastaj do shkojmë ta grim, shumë imët. Pa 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 pam, që të bëjmë zhurmë me thikën, tu kemi domatet, shikoni sa të bukura që janë. Pastaj tani fillojnë domatet e para të vendit bëhen sa më të mira, edhe janë super për të bërë këtë gjë. Normalisht marrim thikën e holl, se tani do i heqim edhe pjesën e farave. Do i presim domatet katërshe. Okej. Okay? Edhe pas që i presim katërshe, do i heqim pjesën e farave. Do të thotë drejtaj toni ma bëri fiksim, do të ishim hëngër pak ton sot. S'ka gjë se do të kemi një shkem të shtëpia. Do arrim darkë në shtëpia ka ora 12 gjysmë më natës, so do jetë super fare. Do të jetë i gatuar. Do jetë gjatë tartar. Ja këtu domatet që shikoni, heqin farat edhe majmë vetëm tulin, e? Kaq. Është super fantastik. Do presim pastaj fije do ju tregoj se si që të bëjmë një sallatë me tul domate dhe rukola super fantastike. Do ko. I bim tartarit goxha mirë me thikën e prerë, duke pothuajse grim kompletisht imët, por do të keni gjithmonë italier me bazament, veni një letër lec lagur ose një letër poshtë që mos lëviz italieri se për ndryshe ju rrëshet tika dhe mund bëni shumë dëme në duart tuaja. Ose nëse keni shumë lek mund të punsoni dikë që diu maj italierin me dorë. Do ishte koha më mirë. Si do ja vendosim emrin ti, bajt italieri? Se di mund të hapim shumë këtë gjë. Çfarë punë bën bajt italieri? Ja pak a shumë se ato që shkojnë në fushë të tenisin mbledhin topat. Po. Unë no sense, po janë. Ti e din se ai Federer, që unë ndjek shumë tenisin. Falë, po një pyetje kisha unë. Nëse jemi, me që jemi në Shqipëri, edhe do punsonim dike që nga majtë aljerin, do isha dhe një drejtor për këtë gjë. Një drejtor, dhe përsa dhe drejtore dhe një që majtë aljerin. Sa po hapë me një punë të re, biznes të re, u hapën 300.000 vende pune. Ja ku e kemi. Po thuaj për tenisin. Po thuaj për tenisin. Ai kampioni numër 1 i botës që aktualisht mos gaboj është Federer. Ah, që ka qenë si Magison, që pa kapas mbledh topa. Ai mbledh topa në epokën e Agassi që edhe ish kampion. Dhe është si. Ai mbledh topa dhe ra të luftonte në një finale me maestrin e tij që ishte Agassi. Wow. Wow. Dhe e që në bajta lehen një ditë do të sfidoj dhe neve të bërë tartarë. Duke se sot kemi si shumë fantazi. Por jam i sigur që dikush që nga ka të gjuar po mendon gjatë të bëjt drejtor për këtë gjënë. Po e bën kërkesën në përzyra të punës. Me gjëse, fokuzohemi, ja tartarën, që shikoni kemi grillë shumë mirë, shkojmë e vendosim për sëri të tasi, sepse pastaj do të shkojmë të marinojmë, kur dojmë citronetin, ti edhin pak nga citronetin. La. Unë shpresoj që na dëgjojnë njëri nga Bashkia Tiranë, sepse kjo rruga që bëjmë neve, dhe me thonë me shku në punë lart e poshtë, janë ca gropa shumë të mëdha, edhe neve kemi një zmart të vogël dhe futemi mrenda me gjithë makinën, pastaj dalim nga gropat. Ta fund viti do shkojnë gjithë ato lekë vetëm amortizator dhe goma. S'ka gjë. Jetojmë të luptor. Ja u kemi gjitha tullat e domates, farët i majmë për bërë salcë, supa, apo çfarë të doni, edhe të i presim i herë fije, dhe më thonë treshe, jo shumë dhe trasha,
Edhe pastaj japim një prerje përmes. Edhe me këto copëza fantastike do shkojmë pastaj të marinojmë sallatën rukola, ta bëjmë super fantastike për një bazë super fantastike. Të mirë. Tu, hopa, jemi mjak. Me edhe me pjesën e lushtrydheve që përveç tatarit ne do ju sugjerojmë se peshku krudo do shkon shumë mirë edhe me frutat. Yes. Me qërë sezon i lulishtrydheve, pse mos t'i përdorni, janë të lira, janë të shishme, janë pikën e kulmin e pikës tyre. Kulmi i pikës tyre atu edhe? Nuk e di, po vërëndësi ka që ishin kuptushëm. A u janë në pikën e kulmit apo në kulmin e pikës? Kulmin e pikës të pikën e kulmit. Jemi shumë fantazios sot. Pse, jemi zgjuar. A është fakti pranverës, hormona që rriten, evolvohen, rrugë në gropa. U fiksohen me këto gropat? Do blejmë tank nesër, jo nuk do vim punë në makinë. Ose një hamër. O, oh, la. Pra do shkojmë bëjmë, i majnë disa lulishtrydhe për dekor, dhe do të shkojmë bëjmë, po thuaj si një ragu me copëzat vogla, lulishtrydhe, si shkemi bërë tartarin pak e shumë. Dhe me thonë, kap një thikën, taljeri, bërë një qikë shumë, bam, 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 me thikë, do grijen super fare. Disa i mbajmë për dekorin, si që të thamë, me gjithë pjesën jeshile, sepse konsumohet dhe pjesë jeshile, që fësi lani mirë. La! Shikoni çfarë do marrësh. Kështu, sikur po e shikoj unë, më vjen kështu ta lej fare tartarin, fusa spagetin në ujë, apo e hodha ujin harrova. Bëhet të spagetin me domate të freskëta. Ka një parfum, një aromë këto domate super të mira. Oh. Sepse po fillojnë janë sezon gjithë perimet, këto perimet e sezonit tani ishin janë vërtet shumë fantastike. Ne që jemi kuzhinier kur vjen pranvera, jemi super të lumtur sepse ka aq shumë produkte dhe nga anë frutave dhe nga çdo lloj gjëje tjetër që mund të japim kështu, si quhet, frymëzim. Frymëzim, fantazi, kemi gjithë gjërat, frymëzim gjithë gjërave. Ola, marrë un punkto me domaten, se ishte punë qik e lotshme. Të një s'keni nevojt e lanin të ljerin, më fëto të këthej nga nga tjetër, opa, një ashtë vësë burë. Që përë dhe më parë. Të një, do merëmi me citronedin. Citronedin, si që dini, ka dhe dhe mënyrash, por ne do bëjmë thjesht një bazë sot, super thjesht. Do marim lekuren e limonit, do marrë dhe pak nga lekura lajmi që t'japim një shie pak më të fuqishme. Exotike. Yeah. Kana ime gjithmonë. Hop. Vetëm pjesën një shile gjysmë lajmi. Edhe lekurën e një limoni. Mos harroni se na duhet edhe lëngu. Mbajmë të dyja. Fantastike. Sa herë dëgjoj kështu parfumin e aromën e lajmit më vjen në mend shumë mojito të freskët, sidomos tani që bo ver, bo vap. I ke vënë në Tajland sepse ke qenë edhe ti në udhimin e fundit. Para fundit. Para fundit, kam bërë një 4-5 udhime tjera më të Tajlandës. Djerë më shtjetë, se mori këshu rrugën, rrugën fënë dhe me. Ka që donë dhe të filloj e një udhime, zaj, marë, sakti, zandi. Të bëhet fiksim. Dhe çdo frut e përdorin me lajmë, me sukon e lajmit që jep një aromë, vërtet, i shpërthejnë aromat, i bën që të shpërthej aromat e gjithë frutave tjera. Them që një ultim këshu në përvend egzotike ja vlen vetëm për të provuar frutat që nuk kanë lidhje fare me frutat që kemi ne këtu. Realisht, është e vërtet. Ja, lekura e lajmit iku, do të bëdu, op. Tani lekurën e limonit. Për ta grirë sa më mirë, bëni këtë sensin duke rrumulla kosë ke grirja, se grini shumë më shpejt. Edhe nuk ju në gjitet ke grilja. A që qike loshme, do keni kujdes pak majet e gishtave, se po u gërvise ke grirësja, do infektohesh, edhe do rrish nja 2 dit me gisha që djekin. Ka gjithë se kemi ato qerotot. E, në ka datë dhe kremish dhe dhe gjore, po. E tundi mirë, i japim pak edhe me këte pincën. Pa thy renderin, normalisht, edhe ja ku kemi super lekurën. Ulodha! Të ndërkohë për bëjmë edhe pjesën, si që thamë, e tartari të lullisht... Tartari të lullisht trydheve. Të me japisht të shtryllëcen? Po. Po, la. Për ti me ti vek të këtu, pap, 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 pap. Me gjysmën e limonit. Presim për gjysëm, edhe shtryllim lëngur. O zotë që farëno me ka lullisht trydhe fantastike. E ka fillu serat e lush njës të përgu në lështry dhe në në fare. Ratë me funit dhe të dishtë për para, dhe blesh pa tjetër një këtu vasket me lështry dhe ose të amarë të timin me vete. Pse në thash lush një unë, përdojnë në fjerë. Edhe në super, super të mire. Kur të dalin për para, aty të autostrada.
Domethënë duke ikur për plazh, ndaluam për më pyet, më fal, ka shkohet nga ani nga Vlora dhe na tha vllai të kthej Bergjidhje, po deshëm ble dy arka lule shtrydhe. U musha me lule shtrydhe deri në Vlorë, vdiça. Po i lira bagët. Bagët hëmë diçka kështu, edhe dietike. Super dietike, super e mirë. Pra, lëng limoni këtu mrena, up. Lekuren e lajmit dhe të limonit. Hop. Dura duhet një mikser, mos harroni se ne to miksera të gjonat i përdorim shumë. Po ti kur s'kan pas mikser, s'e kanë dalë. Po. Ah. Është një ide. Dor. Uthullën e mollës. A krip dhe piper normale. Po, normal. Hop. Hop. Piperi. Ole. Te pikën e mustardës. Që do marrim ja këtu me lup. Sot do bëjmë dy kremra me mikserin. Do bëjmë një citronetin dhe tjetër, siç e tham, do bëjmë kremin e avokados. Që shumë thjesht avokado me lëngun e lajmit që kemi këtu përpara. Tu kemi marrë kështu një vaj nga ato dietik, mund të përdorni vaj kikiriku, vaj soje, çfarë të doni, që të jetë sa më lehtë. Edhe mos ta mbulojmë shijen e peshkut. Sepse nëse bëjmë një citronet me vaj ulliri, do bëjmë një lamë spapar aty me lule shtrydhe. Edhe me peshkun nuk do të ndjen fare aromën e peshkut. Pra, mikser, vaj majer, maksimum, jep një gaz. Edhe grim. Është shumë e thjeshtë. Si shikoni, bëjmë citronetin thjesht fare, shumë e lehtë. Doko, bëjmë edhe lëngun tjetër që me që kemi mikserin gati, lëngun me lajm dhe avokado. Shikoni, kaq pak, edhe është gati, edhe po të shikoni, është pak fare trasht. Sa ashtu se na duhet për të marinuar peshkun. Te majë nuk e qëmë për të larë, se duna duhet të një për të grirë avokadon, citronetin e lejmë këtej. Te që të gjohë që na duhet, që kemi bërë një lamë papam. Dhe se avokadon e keni, e kemi vënë në shumë receta, tu në krip dhe piper, prandaj shumë beni, receta. Beni sa më të but, që se sa më të but jenë, ashtë më të pjekur janë. Sido mos të zitë, kanë pjesën më të shishme se janë më të pjekur. Më të pjekur, siç e tham, kushtojnë dy fishin me ato të tjerë, por na vin tu Shqipëri këto janë të pjekur ndërsa ato jo dhe aq edhe nuk i bëni dot mirë domethënë. Me lugë s'ka nevojë as ta hiqni lëkurën me qërus patates, thjesht me lugën shkoni e kruni dhe del vet. Mos harroni edhe këtu mrena, krip dhe piper. Dy çapa krip. Opa. Piperin. Unë e ngullë shumë fike ka ngecë kur ajo të fika për thama. Nuk del mo, ha? Jo, jo të aprove të një, se isha vetëm e një dorë. Ska gjo. Pra, a dhe tjetër. Lëngun e lajmit. Dolje. Opa. Pak pare vaj u dhiri, nuk ka nevoj që t'i edhim shumë, sepse gjaja ka gogja unë dyrë avokado. Hop, dy fije, ja. Hopa. Mund të prep mikserin. Hopa. Edhe do përthamë një ditë dhe e bëjmë atë temën, ne? Po do të kemë më shumë kohë. King king king. Do një grirje shumë të shpejt, mos e grini shumë, sepse duke u sjell kjo thika krijon nxehtësi edhe na oksidon avokadon edhe nga gjyje jeshile e bukur siç është na bëhet kafë. Edhe ne nuk duam këtë gjë. Shkojmë me grim. Hopa. Ti ka frutat edhe mija të preferuar avokado, unë dhe duha të përdojrë gjithë ka. Edhe në mërëci duha me avokado. E më vërtet, kështë fantastika. Upala! Ja pra ku kemi gjitha, tartarin, kemi avokados, gjithë shtrydhet. Tani do bëjmë edhe krosinë, se si çdo tartar edhe salatë, ka nevoj për një bukë të thekur, dhe gjithë në duhet pak bukë e thekur. Ne kemi marë të bukën e qumësit, të bukën e tosit, si mund të qimë mësë shumëti. Gati, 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 po thuj se gati. Bing, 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 bing. Dy pjesë letër furre, dhe do shkojmë të shtypim me rullin. Voila! Shikoni, qëfar kremi ka dalë. Në në fare, super. Edhe këte kremi tani, do e marim, do e edhim ke biberoni, që kemi këtu. Që di vërim sa pika pika, sepse nuk do e përdorim me një shasi shumë të madhe. Ma një lukë, da, me lipisën, avash, avash. Da bëjmë pra bukën, sa më kërce dhe sa më qips, shkojmë i shtypim me 2 letra furre, shkojmë i shtypim bukën e bëjmë petaluqe, shumë të hollë. Si shapni petat e byrekut. Voila. Por me delikatesë që mos qahet.
Shkoni që kremi fantastika dalë këtu. Jepa. Nëse përdorni avokado që nuk janë të pjekur si punë e këtij, nuk do dalin kremoz, do dalin copza copza. Edhe nëse provoni pasaj ta sisni, nuk do dali, sepse do ngel gjithë avokado që vemi. Ndikon dhe shija, ndikon gjithçka. Po, shkoni sa bukur. Holi, heqim të gjojna. Edhe fikën se na duhet më. Bopa. Edhe ja sa fantastike. Marrim një tavë. Siç e kemi bukur. I vendosim në tavë. Krip, piper, vaj. Super fare. Citroneti, shikoni se duke hedhur pak fare një pikë mustard, citroneti nuk ndahet, domethënë nuk ndahet lëngu nga vaji, rrin gjithmonë i lidhur. Okej, normalisht nëse fusim frigorifer në nesër do jetë ndar, mjafton të javë një traf më shpejt dhe e kemi gati për përdorim. Tani, këtë tartar joni mrekullueshëm do vendosim pak citronet, jo gjëra tjera. Marrim një lugë këtu. Vendosim full crostino, pra siç thash ato pjesën e brusketave. E vendosim full thjesht 5 minuta derisa bëhet kërce. Ula. Fal. Edhe merrim marinimin e sallatës, edhe marinimin e peshkut, edhe kemi recetën gati. Recetën pastaj gati thjesht për montuar tartarin ton. Citronet, ke sallata. Hopla. Ku të shtojmë edhe domate që kemi gati, edhe citronet, këtë tartari. Nuk kemi nevojë të vendosim as krip, as piper, as vaj, as gjë, sepse citroneti bën gjithë punën. Ja. Sa super. Hopla. Tani tartari do marinohet shpejt e shpejt me lëngun e limonit dhe lajmit që kemi vendosur mrena. Edhe do jetë super. Çfarë aromash. Voilà. Diçka e freskët sot. Peshku. Ta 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 ta. Sallatrat, lështrydhet. Do marrim dy gota tani edhe gërshërën. Ti bëjmë ato pjesën e stampos. Tuk e kërë pjesa ku, ku fillon kjo. Bet. I. Të duhesh puar i herë. Ja. Të keni gërshër më vërtet pak të forta, se kemi marrë gotat kalçuku, por i pret... Ja. Ashtë kalçuk i fort. Që janë ato... më të lirat fare. Shkoni sa bukur, shkoni e rrethorozo dhe bëni formën tuaj. Voila! Më ndoshtë dhe ato të formrave tani në do pona shajnë e qkeq. Ju, nuk më bëni, ops, nuk më bëni të shisë më format. Ska që ose nga jashtë vinë të format. Ja, shikoni, është thjesht, kini kujdes mos të bin sa të sobza, mos të rinë sa të sobza të vogërët që mund të shputen e të bimë mërë këtë artari. Edhe këtu kemi një stampo super, tani do shohim se si do funksionoj. Presë edhe tjetërën. Presëm edhe tjetërën, pasaj. Është shumë e thjesht, montimi. Kemi lulështrydhet tartar vogla, i kemi lënë naturale, që mos ndikoj pasaj në shijen e forë që të gjithë edhe peshku të gjithë ashtë aq natural si që është nga deti. Nga dëti. Nga dëti. A, u bëra profesionistë, u shive shishe mirë. Salatat është e freskët edhe i lidhet goxha mirë edhe pjesës tartarit. Voila! Gjithashtu avokado është si motër me vllame, me krudot, me gjithë të salatrat. Është një recetë goxha dietike dhe goxha e mirë edhe ka plot njerëz që punojnë që vdesin për çik peshk krudo dhe kjo është një recetë super fantastike që mund të bëni në shtëpi. Shumë mirë. Sa xhoni lek në restorant kot? S'keni nevojë. E keni më të lirë të bëni vetë në shtëpi. Pra, pra edhe tani tani puna shajnë ato të restoranteve. Vendosim. Ja ku ka përfundu sa ne vendosim pikat nga... e kremit. Fund të bjatës. Është shumë e thjeshtë, po bëjmë këta disa pjata restorantit në këtë momente. Po që janë, shikoni sa thjeshta që janë, mund t'i bëni në shtëpi shumë mirë. Leni vendin bosh mes se do vëmë tartarin. Prandaj sa të dhjetë. Në formën e gotës. Shkojmë e vendosim në qendër dhe i hedhim direkt lulështrydhet. Këto pikat e avokados mund t'i vendosin si që doni, dhe më thonë, shumë thjeshta. Voilà. Një variant është me tartarin direkte, një variant tjetër është me sallatën poshtë. Okej, okay, vendosim sallatën me gjitha këto kubiket e domates. Edhe sipër do shkojmë vendosim atë stampun, domethënë. Ja. Sallata bazë. Shkojmë i vendosim dhe peshkun ja po ti kaloj këtej. Thanks. La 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 la. Pak ka tartar peshku, si shikoni një peshk 300-400 gram që morëm neve, shkon shumë mirë për dy pjata yes. Lota. Ja u kemi këtu sallatën fantastike. I hedhim pak lulështrydhe që të bëjmë shtresa dalje dhe me ngjyra. Ole.
La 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 la. Dhe voilà, shikoni sa bukur del. Dhe ko, shkemi vendosim dhe salaturinat. Ska keni shkelc madhe. I keni të dy versionet. Me salat poshtë dhe pak me salat sipër. Mos harroni bukën në furrë se do çoni flak palladin. Por shikoni çfarë tartari i thjesht edhe i bukur për syrin, domethënë. Fantastike. Shkemi marrë dhe bukën që e kemi gati. Ole. Shikoni çfarë mrekullie. Heqim stampon. Yp. Hoppa. Shikoni sa fantastike, janë bërë dhe krostinit kërce. Mm. I heqim pjesën e bordos, domethënë bordurat. Vije lekuren. 2-3 kënçe dhe shkemi vendosim direkt ke pjata. Ke pjata, shikoni sa bukur del. Mos harroni fijen me vaj udhëri si gjithmonë, se ajo është domosdoshme. Ula! Pra kështë super recetë ajo për sot, super tartar, fantastike. Dhe mos harroni që ne shihemi çdo ditë nga Hëna deri në premten në Krip dhe Biper. Sepse jemi në prag të verë dhe jemi në peshkim. Alvi ka filluar peshkimin. Unë po pres akoma peshkun. Tartar, karpaccio, gjora, super fare. Ditni dhe bëni edhe ju kuzhinierë siç duhet, sepse ne mësojmë gjithçka. Gjithçka. Faleminderit që jemi neve. Mirupafshim ju. Mirë. Ciao.